Në 30 vitet e ardhshme, popullësia e Shqipërisë parashikohet të arrijë në 2 milion banorë. Është ky projeksioni i Organizatës së Kombeve të Bashkuara për ecurinë e popullsisë në botë, që e rendit Shqipërinë ndër 5 vendet më të rrezikuara për rënjen e popullsisë deri në vitin 2054. Sipas skenarit të projeksionit mesatar të Kombeve të Bashkuara, numri i njerëzve që jetojnë në vende si Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Lituania, Porto Riko dhe Republika e Moldavisë parashikohet të bjerë me 14% në 30 vitet e ardhshme. Bazuar në situatën reale të viteve të fundit ku fluksi i shpërnguljeve të shqiptarëve ka qenë i lartë në drejtim të vendeve të Evropës, emigracioni renditet si një ndër shkaqet kryesore, po ashtu ndër shkaqet e përmendura është edhe rënja e lindjeve. Rënja e popullsisë u reflektua edhe në të dhënat e fundit të censit të vitit 2023, ku popullësia e Shqipërisë ishte ulur në 2.4 milion banor, 17% më pak krahasuar me vitin 2011. Rënja e shpejtë e popullsisë në disa kontekste mund të shkaktojë edhe sfidë që kërkon përgjigje inovative të politikave për të adresuar potencialin makroekonomik, tregun e punës, mbrojtjen sociale dhe pasojat e sigurisë kombëtare, thuhet në raportin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara.